Ish-deputeti i AAK-së, Pal Lekaj, tha se Aleanca në zgjedhjet e ardhshme pret të marrë 10 deri në 12 deputetë, rreth 100,000 vota. Ai njoftoi se lista zgjedhore do të përfshijë kandidatë të suksesshëm nga niveli lokal dhe se fushata do të zhvillohet derë më derë. Në këto zgjedhje Aleanca mund t'i ketë 10 deri në 12 deputetë, që i bien diku rreth 100,000 vota. Kësaj here ne do ta mbushim listën me atë që kanë qenë të suksesshëm në votë, kandidatët për këshill komunal do t'i vendosim në listë, tha Lekaj. Ai konfirmoi se Ramush Haradinaj do të udhëheqë listën dhe është kandidat për kryeministër. Kësaj here do të shkojë derë më derë, jo me tubime të mëdha, por dorë më dorë me çdo qytetar. Ramush Haradinaj i prin listës dhe është kandidat për kryeministër të Kosovës. AAK do të garojë e vetme, por pas zgjedhjeve, sipas Lekajt, nuk do të ketë vija të kuqe për koalicione. Ai u shpreh i sigurt se pas zgjedhjeve në qeverisje nuk do të jetë Albin Kurti, por ish parti opozitare. Ne do të garojmë të vetëm, por pas zgjedhjeve nuk mendoj se duhet të ketë vija të kuqe, sidoqoftë unë mendoj se kësaj here jam i bindur që në qeverisje nuk do të jetë Albin Kurti, por qeverisjen do ta bëjë ish partitë opozitare dhe janë të gjitha kushtet që të ndodhë diçka e tillë në Kosovë, tha Lekaj për Blic Interview me Astrit Gashin. Lista e re e 300 njerëzve më të pasur në Zvicër, që publikohet tradicionalisht nga revista e biznesit Bilanz, jo vetëm që thyen rekorde me një pasuri totale prej 850 miliard frangash, por gjithashtu sjell në qendër të vëmendjes disa emra të panjohur më parë. 850 miliard franga, me çfarë krahasohet kjo? Kjo korrespondon pothuajse saktësisht me produktin e brendshëm bruto të Zvicrës ose produktin e brendshëm bruto, transmeton Albinfo. Kjo është vlera e tregut e të gjitha mallrave dhe shërbimeve të zgjedhura në Zvicër gjatë një viti. Vitin e kaluar, për shembull, produkti i brendshëm bruto ishte 854 miliard franga. Një krahasim tjetër mund të bëhet me sistemin zviceran të pensioneve. Pasuria e këtyre 300 individëve më të pasur në Zvicër përfaqëson rreth 2/3 e totalit të aseteve në shtyllat e dyta të sistemit zviceran të pensioneve. Këto shuma janë rritur ndjeshëm në vitet e fundit. Lista e parë e tillë, e botuar në vitin 1989, përfshinte 100 njerëzit më të pasur në Zvicër, së bashku ata arrinin në vetëm 66 miliard, ose 5 herë më pak se produkti i brendshëm bruto i asaj kohe. Që nga viti i kaluar, lista ka pësuar disa ndryshime. Çfarë bie në sy? Familja Blocher është humbësja më e madhe, nëse mund të thuhet kështu. Ata janë ende në listë, por për herë të parë në vit nuk janë në mes 10 më të pasurve, përcjell Albinfo. Kjo për shkak se aksionet e EMS kanë humbur vlerën e konsiderueshme. Sipas Bilanz, bëhet fjalë për rreth 1 miliard franga zvicerane. Është gjithashtu dukshme se shumë nga prurjet e reja në listë vijnë nga Norvegjia, por pse Norvegjia? Në vitin 2021, qeveria e Norvegjisë pati dyfishuar normën e taksës për pasuri të mëdha, që atëherë shumë individ të pasur dhe trashëgimtarët e tyre janë zhvendosur në Zvicër. Kjo është lista e 10 më të pasurve në Zvicër. Gerard Wertheimer, mallra luksoze, modë, pasuri të paluajtshme, vlera 33 deri në 34 miliard franga zvicerane. Në vend të dytë, familja Hoffman, Oeri dhe Dushmal, farmaceutik, 30 deri në 31 miliard franga. Andre Pignataro, të dhënat financiare, software, hotele, 27 deri në 28 miliard franga. Familja Aponte, transport detar, spitale, 24 deri në 25 miliard franga. Në vend të pestë, familja Safra, banka, investime, pasuri të paluajtshme, 24 deri në 25 miliard. Klaus Michel Kühn, transporti farmaceutik, hotele, 21 deri në 22 miliard franga zvicerane. Në vendin e shtatë, familja Bertarelli, investime, farmaceutik, bioteknologji, pasuri të paluajtshme, 17 deri në 18 miliard franga. Në vendin e tetë, familja Jorge Lehmann, birrë, ushqim i shpejt, investime, 16 deri në 17 miliard franga. Në vendin e nëntë, Andrew Melichenko, kimikate, plehra, qymyr, 15 deri në 16 miliard franga zvicerane dhe në vendin e 10 renditet familja Schindler dhe Bonard, ashensor shkallë lëvizëse, me një vlerë prej 15 deri në 16 miliard franga zvicerane.